Ndërsa Serbët e Bosnjës festuan këtë 9 janar në banja Luka 32 vjetorin e shpalljes së Republikës Srpska, SHBA u shpreh të martën se këto festime ishin në kundërshtim me kushtetutën e vendit dhe marrëveshjen e paqes së vitit 1995 dhe si të tilla për bonin ale. Në një deklaratë ambasada amerikane në Sarajev ju kërkoi autoriteteve përkatëse të Bosnjës dhe Hercegovinës që të hetonin çdo shkelje ligjore në lidhje me festën në fjalë. Të hënën, dy avion luftarak amerikan fluturuan mbi Tuzla dhe Brçko, jo vetëm si pjesë e një stërvitje të përbashkët me forcat bosnjake, por sipas ambasadës, edhe për të treguar angazhimin amerikan ndaj integritetit territorial të Bosnjës. Për festimet, por edhe deklaratat e kreut të serbëve të Bosnjës Milorad Dodik për shpalljen e pavarësisë së entitetit serb dhe ndarjen nga institucionet e vendit, ka reaguar edhe Bashkimi Evropian, i cili përmes zëdhënësit Peter Stano, paralajmëroi se çdo veprim kundër sovranitetit, integritetit territorial, rendit kushtetues dhe status si ndërkombëtar të Bosnjës dhe Hercegovinës do të përballej me pasoja të rënda. Stano gjithashtu kujtoi se gjykata kushtetuese e Bosnjës dhe Hercegovinës ka dalë dy herë në përfundimin se dita kombëtare e Republikës Srpska ishte antikushtetuese. Në datën 9 janar, serbët e Bosnjës kujtojnë krijimin në të njëjtën datë të vitit 1992 të shtetit të tyre në Bosnjë që çoi në luftën katërvjeçare që shkatroi vendin dhe gjatë së cilës u vran 100.000 persona dhe miliona të tjerë mbetën të pastre. Një nga ngjarjet më tragjike të shënuara gjatë asaj lufte ishte dhe masakra e Srebrenicës, ku në 11 korrik të 1995-s forcat serbe vran më shumë se 8.000 burra dhe djem musliman. Lufta përfundoi me nënshkrimin nga udhëheqësit serb, kroat dhe bosnjak të marrëveshjes së Daytonit që u ndërmjetësua nga SHBA.